Të ndruar shikuese, rikthehemi në studion e Mëngjesit Kosovë me lajmin e fundit i cili sapo ka arritur në redaksinë e Mëngjesit Kosovë. Kryeministri Ramush Haradinaj sapo ka marrë vendim ta lirojë nga detyra ministrin e Bujqësisë, Pylltarisë dhe Zhvillimit Rural Nenad Rikalo. Lajmin e ka bërë të ditur vetaj përmes një njoftimi në faqen e tij zyrtare dhe shoqërore në Facebook dhe statusi i plot i tij është si vijon. Sot ka marrë vendim dhe kam liruar nga detyra ministrin e Bujqësisë, Pylltarisë dhe Zhvillimit Rural Nenad Rikalo. Rikalo i shpreh falënderim për bashkëpunim gjatë kohës sa ishte aktiv si ministër në qeverinë e Kosovës. Në proceset politike para vetes do të respektojë angazhimin e secilit. Ministri Rikalo ishte ministër i respektuar në qeverinë e Republikës së Kosovës. Bashkëpunimi me përfaqësuesit e të gjitha komuniteteve dhe përfaqësuesit e komunitetit serb do të vazhdojë pa lëkundur. Të ndruar shikues, tashmë kemi edhe dy të ftuar në Mëngjesit Kosovë. Pas disa ditësh do të shënohet 29 vjetori nga fillimi i aksionit për pajtimin e gjaqeve në Kosovë. Me këtë rast, të ftuar në Mëngjesit Kosovë janë don Lush Gjergji, ish aktivist për pajtimin e gjaqeve, së bashku me Riza Krasniqin, i cili është po ashtu ish aktivist për pajtimin e gjaqeve. Mirëmëngjes dhe mirëseardhët. Mirëmëngjes juve dhe gjithë atyre që na përcjellin. Atëre, nëse kujtojmë fillimin e kësaj iniciative të pajtimit të gjaqeve, ishte një periudhë e bardhë e asaj kohe, apo jo? 29 vite nuk janë edhe pak, apo jo? Mendoj se është një ndër periudhat më të ndritshme të popullit shqiptar, kur jemi vetë disuar se një e keqe, një fenomen shumë negativ, një kancer i shoqërisë shqiptare, si që kam quajtur në disa shkrime, si ishte hakmarrja apo gjakmarrja, duhej të përfundonte, sepse rrethanat ishin të tilla që shenjat ishin të qarta që herdo kurdo do të vijnë deri te konflikti, deri te lufta. E ne ashtu të ndarë dhe të përqarë si që ishim, do të ndodhte një tragedi, do të ndodhte më tepër një vetvrasje dhe vllavrasje se sa një luftë e tillë. Mu për këtë, rinia jonë në rend të parë, pastaj edhe njerëz e profileve të ndryshëm të jetës publike, në këtë rast akademikët e ndryshëm, krijuesit e lloj-llojshëm, përfaqësuesit e bashkësive fetare, si asaj muslimane apo islame, ashtu edhe asaj katolike, me një fjalë e krijuam një front të përbashkët për ta luftuar dukurinë. Dhe u munduam t'ia shpjegojmë popullit se kjo e keqe nuk është e jona, është një trashëgimi famkeqe dhe fatkeqe, dhe na ka shkaktuar shumë dame dhe shumë të këqija. E bam këte në mënyrën e shpjegimit se çdo hakmarrje apo gjakmarrje është vetë vrasje, është vllavrasje dhe është vrasje. Kuptohet, në fillim populli kishte vështirësi që ta kuptonte deri në atë përmas, saqë njerëzit na pyetnin a jeni shqiptar apo e keni mësuar shqipen, sepse ishte ngulitur në mendjen dhe zemrën e shqiptarit një tezë famkeqe e dyfisht, që gjaku nuk falet dhe gjaku nuk humbet. Dhe ne e ndrum tendencën, gjaku humbet nëse nuk falet, se prej një vorrit krijohen dy vorre, se prej një vrasje krijohen dy vrasje e tjera e tjera. Do më thënë, në një komunikim të mirëfillt me njerëz, në bashkëbisedim, në hyrjen e asaj që thot populli në mënyrë figurative, hym në lëkurë të njëri tjetrit, bashkëndam dhembjen për të vrarët dhe tham, ju e keni një rast historik që t'i nderoni ata dhe të jeni vërtet herojt e ditëve tona nëse e shtrinë dorën e pajtimit dhe nëse i falni gjaqet, duke krijuar një farë të mirë për një të tashme dhe për një të ardhme. Në atë kohë, 29 vite më parë, si u bë identifikimi i njerëzve që do të merreshin me pajtim dhe cili ishte roli i Anton Qetës në këtë rast? Së pari faleminderit për ftesë dhe faleminderit që po na jap një mundësinë ta rikujtojmë një ngjarje madhore të historisë sonë
e cila sipas mendimit ton ende nuk e ka vendin e merituar në historinë tonë kombëtare. Si u bë identifikimi? Pyetje shumë e mirë që po filloi kur studentat e patën idenë ta fillojnë një lëvizje. Personi i parë te cili shkuan dije ishte profesor Zekirja Cana. Ja tregun idenë, edhe profesor Zekirjaja si ishte tha një shprehje normal ta që unë do jem me juve. Po, ma mirë sone këtë punë të e kryen Anton Qeta. Ma mirë sone këto punë i din profesor Anton Qeta. Prandaj, ai do ta udhëheq, unë do të jem krahu i djathtë i tij. Për mua është një shprehje madhështore, sepse sot pak më rrallë takohet shprehja ma mirë se unë këto punë i din filani, ose ma mirë se unë këto punë i kryen filani. Dhe më thonë është, profesor Zekirjaja si ishte i tillë, nuk e tha këtë shprehje pse frigohej, sepse na që e kem njohur profesor Zekirjan, e dim sa ka qenë trim, e dim se trimnin e kishte çdo herë me vete, por e tha, sepse ishte i bindur dhe kishte të drejtë, se këto punë më së miri i kryen profesor Anton Qeta, sepse për Zekirja Canën me rëndësi ishte që lëvizja të ketë sukses. Nuk ishte më rëndësi që unë ta udhëheqi, po ishte më rëndësi që populli të ecë përpara dhe të falen gjaqet. Po thema e shprehja ati, ma mirë sone këtë punë e kryen profesor Anton Qeta, sepse e din ma mirë sone. Është një shprehje madhështore. Kërkut shprehje prej fillimit lëvizjes. Kjo ishte një ndër shprehjet që ka ndodhur diku 29 vjet përpara, një javë përpara. Roli profesor Anton Qetës, rol madhështor në historinë tonë kombëtare, po e shohin fotografi, veç një gjë mos harrojmë, ishte 70 vjeçar. Edhe tër ditën nuk ishte lehtë të kërkoj që dikush ta falë gjakun. Në mbrëmje shumë herë nëpër fshatra kërkonin që me flajt profesori aty. Kur flante profesorin u mbledh te krejt fshati, kërkojshin fjalë të mëshme për tij. Ndodh që deri në 12 një, pas gjysnatës me bisedu. Në mëngjes u deshken 7 më qumë me vepru. Po them një 70 vjeçar. Prandaj roli i tij është madhështor. Unë mendoj që është një ndër figurat më të shenjta në historinë tonë kombëtare. Për profesor Antonin na mund me fol edhe për profesor Zekirjan edhe për gjithë aktivistat, po për të gjithë ata interesi i përgjithshëm dominante mbi interesin personal. Me qenë se ka qenë një ngjarje shumë e ndjeshme, çfarë argumentesh është dashur që të përdoren në mënyrë që të bindën familjet që të falin vrasjet? Po, argumentet na i ka dhënë konteksti i rrethanave. Ne kemi thënë, sidomos rinia kishte një intuit të mrekullueshme. Ishin të burgosurit politik, ishin vrasjet politike që ndodhnin, dhe ne atëherë kemi përdorur këtë logjik. Çka mund të bëjmë që t'i hakmerrëm sistemit i cili po na vret, i cili po na burgos? Asgjë. E atëherë, pse nuk po e përdorim një logjikë të tillë që një herë për gjithmonë ta demantojmë atë thënien popullore trimëria në vllazni. Që të më thonë je trim vetëm me të afërmin dhe në vend që me ja kthy me të mirë, ja kthen me të keqe. Kjo ishte një ndër arsynat kryesore, pastaj ishte në pyetje edhe ta përdorim logjikën. Logjikën e shëndosh. Logjika e shëndosh na mëson gjithmonë dhe na detyron të besojmë se e keqja nuk e mund të keqen. Po prej një të keqe krijohen dy të këqija. Dhe logjika e thjeshtë që nëse e shtojmë të mirën, pakohot e keqja. Prandaj e ndrruam bot kuptimin, si thash më parë. Filluan njerëzit të çmojnë dhe të nderojnë si trima dhe si hero dhe si kontribues të çështjes për paqë, për pajtim dhe për liri dhe demokraci të popullit, ata të cilët me të vërtet kanë fuqi që një herë për gjithmonë të thojnë të keqës jo, e të mirës po dhe të falin gjaqe. Kur populli e kuptoi këtë gjallë dhe filloi ta përkrahin, për këtë arsye kemi ba edhe tubimet prej të voglave deri më madhështorën në Verat e Lukës, që t'ju japim kënaqësi që shpirti i popullit të shprehet dhe që njerëzit atëherë të garojnë të faljen. Për shembull, në tubimin më të madh që ishte te Verat e Lukës, aty janë fal 35 gjaqe në mënyrë spontane.
prej publikut kanë ardhur njerëzit dhe kanë thonë, pa e bisedu me ta, pa e trajtu këtë çështje, edhe unë duhet të fali. Do me thonë, u kriju një ideal, kush fal, ai është trim, ai është hero, ai është bamirës, ai është kontribusi më i madh i çështjes kombëtare shqiptare. Sa ka qenë e vështirë, po ideja pse u falen Gjergji, do me thonë, mund përkthehet edhe pse lëvizja ishte suksesshme. Sigurisht po. Pse ishte suksesshme? Sepse them, është lëvizja e parë në historinë tonë kombëtare ku femrat u fuqizuan dhe patën rolin e vet. Pse e filluan aksionin dhe ishin 24 orë në lëvizje. Do me thonë, femra nuk u fuqizua pse u mbajt ndonjë workshop ose erdhi dikush me na tregu për rolin e tyre, po u fuqizua sepse e kreu punën si duhet. Është lëvizja e parë ku në të vërtetë e kom pa sa nanat shqiptare, motrat shqiptare e dojnë vendin. Çka në gjendje me ba për kombin, çka në gjendje me falë dhe sa të fuqishme janë, se shumë vështirë me falë gjakun e djalit. Është lëvizja e parë ku e kem kuptuar se sa heroina janë, sepse përpara mos them edhe pse atëherë kisha 30 vjet, më thonë thuj 10 patriot shqiptar ose 10, ndoshta 9 kisha thënë ose 10 mashkuj. Se na në historinë tonë jam mësuar që mashkulli është patriot, mashku është heroj. Na aty i kem pa heroinat e vërteta të lëvizjes. I kem pa heroinat bile kujtohet një shprehje avokatit më i njohur Bajram Kelmendit, se ne kemi jetuar në një iluzion që gjëja vendoset në odën e burrave. Kur ndonjëherë dështonim, ai merr ke haven me vetin, lumken, se ke tash shkon ju atje poshtë te gratë, bindini ato dhe do falet gjaku. Dhe jo një herë ka ndodhur që mbasi ne jem dëshpëruar për odës burrave, kanë shku hava mirëveti poshtë, kanë bisedu me nanat, me motrat dhe gjaku u fal. Pra, lëvizja ishte suksesshme, sepse për herë të parë në historinë tonë, nanat tona, motrat tona e patën rolin të cilin e meritojnë në shoqëri dhe cili u takon në shoqëri. Lëvizja është suksesshme sepse udhëhiqej për njerëzve të ndershëm. Profesorant toni ka vdek, më vjen keq, me thonë materialisht shumë keq. Etash, edhe pse me kanun të lek Dugagjinit lejohet një dam shpërblim, a e di prej ditës parë na ka thonë që në këtë lëvizje të hollat nuk bën mu përmend. Parja nuk bën mu përmend. Edhe sot mbas 29 vite nuk del askush që mundet me thonë, vëllai kom dhënë 10 marka për mu fal gjaku. Do të thonë, populli e ka kuptuar ndershmërinë e udhëheqjes. Prandaj kur populli e kupton që një lëvizje është e ndershme në shpirt, që nuk keq përdoret, populli është madhështor, populli jon din me fal atë që është më vështirë. Ne kem pas raste kur nana i ka fal gjakun e 3 djemve. Na veç mund edhe i ka fal veç për hir të interesit kombëtar. Për këtë lëvizja janë edhe shumë faktorë tjerë, që nuk di sa kem kohë, është për shembull harmonia fetare. Një ndër faktorë të kyç në lëvizjen për pajtimin e gjaqeve. Mund kujtohet për shembull Dom Lushi me Hoxhën, për shembull ka qenë mullaj Idris Kukruki. Kur kishim dikë, Dom Lushi i thoi ati hyn ty i pari, ai thoi jo hyn ty i pari. Do të thonë nuk ish lufta kush me hy i pari, po unë po du me hy pas teje. Ose vetë fakti që lëvizjen e udhëheqke profesorant tonë qeta, tregon një harmoni tonë fetare, ose vetë një që ka qena me 2 maj, sigurimi shtetënor sërb, që ka pat publiku. Po, me 2 maj u dha dekreti nga Ministri i Punëve të Brendshme të Serbisë që ndalohën pajtimet e gjaqeve në mënyrë publike. Dhe u thanë 3 arsyna pse. Se e udhëheq Anton Qeta dhe një farë prifti katolik shqiptar Dom Lush Gjergji, që do t'i shohur se kjo është kundër traditës se shqiptarët duk falin, dhe është kundër traditës shqiptare, dhe e treta, gjithë kjo është e drejtuar kundër serbëve dhe Serbisë. Prandaj ata lexuan dhe kuptuan mirë kontekstin në cilin edhe pse ne kur asnjë fjalë se kemi thënë, po populli e kuptoi që të hasmum nuk mund të përballojmë rrethanat para të cilave ishim. Prandaj populli e ka pas një intuit. Protagonisti numër 1 i pajtimeve të gjaqeve është populli. Janë njerëzit prej më të voglit deri më të madhit. Ne kemi qenë, ta përdori shprehjen e
profesor Antonit, pastaj edhe të prezidentit tonë, doktor Ibrahim, ne kemi qenë argat. Ne vetëm i kemi negati, jemi munduar të i motivojmë popullit, jemi munduar të i, si thash më parë, të bashkëndajmë dhe t'ju themi, ty ta kanë vra babën, ta kanë vra vllaun, baba jytë është edhe vllau im, prandaj ma kanë vra edhe mua vllaun, na kanë vra gjithë neve, dhe kur e keqja në bashkëndahet, atëherë njerëzit janë të frymëzuar dhe të motivuar dhe vërtet ndodhi mrekullia. Ndodhi mrekullia që e ndërprem një traditë, si thash më parë, dhe ndodhi mrekullia që populli e shijoi lirimin, sepse ata që kanë falur kanë qenë aq të lumtur. Unë besoj se edhe në këtë çka po e shohim, njerëzit që kanë ardhur për të falur ishin shumë të lumtur, se po e hjekin nga zemra një guri, një barë të atashme, të jetosh për të bërë keq, për të vradi kanë, nuk është jetë, praktikisht i gjallë në varë. Dërsa në këtë mënyrë, ne ju kemi dhënë mundësinë që ata ta shijojnë frytin e parë të dashurisë që është liria. Prandaj, liria ishte para kushti i asaj çka është liria e popullit, që është demokracia, që është shtetësia, gjithë ajo që ndodhi më vonë prej 99-s e tutje. Prandaj e mollëm farën e mirë për atë çka praktikisht ndodhi më vonë. Që them drejtë nga më të shumë pyetje për të bërë lidhje me këtë temë, se është temë shumë e gjanë dhe me siguri që janë shumë vite, ka ndodhur shumë procese në Kosovë, por desha të përmbylli këtë bisedë me ju, Zoti Gjergji, sa ishte e rëndësishme atëherë dhe sa është sot e rëndësishme falja në aspektin emocional? Shumë e rëndësishme pyetje, faleminderit shumë për këtë pyetje. Unë mendoj se shpirti i pajtimit dhe shpirti i paqes duhet të jetë në çdo fazë të jetës së njeriut, sepse një njeri i cili nuk din të kërkojnë falje dhe të falin, nuk din as të jetojnë. Dhe një njeri i cili jeton për të bërë keq, ai nuk jeton. Prandaj, ne popullin e liruam shpirtërisht prej kësaj barre, prej kësaj robrie, prej kësaj sklavërie, që do me thonë urrejtja. Urrejtja është diktatori më i keqi i njeriut dhe njerëzimit, dhe nuk vdes kur. Vdesin diktatorat, vdesin sistemet, vdesin njerëzit, por e keqja nuk vdes kur. Keqen, ne duhet ta flakim, ne duhet ta mbysim, ne duhet ta largojmë prej shpirtit dhe prej zemrës tonë. Prandaj edhe sot dhe gjithnjë neve personalisht, familjarisht dhe kombëtarisht si shqiptarë dhe si shtet i Kosovës dhe si shtet i Shqipërisë apo kudo që jetojnë bashkëvëllezërit tanë, na nevojitët shpirti i paqes dhe pajtimit, që është parakusht për shpirtin e lirisë, për shpirtin e dashurisë, për shpirtin e lumturisë. Sepse funi funit, ne nuk dëshojmë asgjë tjetër, sikur atëherë ashtu edhe sot, që populli ynë të jetë i kënaqur dhe të jetë i lumtur. E të jesh i lirë, do me thonë të jesh i mirë. E s'mund të jetë i mirë dikush i cili nuk falë dhe nuk kërkon falje. Sigurisht, faleminderit shumë që ishi sot prezent në studion e Mëngjesit Kosovë për të kujtuar këtë lëvizje e cila ka bërë histori në vendin tonë. Faleminderit shumë. Të ndruar shikues, ndoqët bisedën e fundit për sot, me cilin edhe përmbyllim programin e Mëngjesit Kosovë për ditën e sotme. Shpresojmë të jeni ndarë të kënaqur, i lëm takim sërish nesër, duke filluar nga ora 8, çdo të mirë dhe qëndroni tutje me RTK. Mirupafshim.